Dje në ora 9 në SPB Tetov nga ana e prindërve të tij është denoncuar se një 16 vjeçar nga Tetova në shtëpinë familjare është sjellë në mënyrë agresive. Ka thyer sende në shtëpi dhe me thik I ka kërcënuar ata dhe motrën e tij. I mituri menjëherë është privuar nga liria, është njoftuar prokurori publik dhe qendra për punë sociale Tetov dhe pas dokumentimit të rastit do të dorëzohet para shtresë përkatëse. Dje në ora 14:30 në stacionin policor Gostivar një grua 60 vjeçare nga Gostivari ka denoncuar si një person nga një fshat I Gostivarit me të cilin njihej prej rreth një viti, më 30 qershor, rreth orës 11:15, në banesën e saj ka prekur në trup dhe më pas e ka sulmuar fizikisht, po merren masa për zbardhjen e rastit. Dje në ora 18:30 zyrtar policor nga SPB Tetov kanë privuar nga liria një 47 vjeçar nga Tetova, pasi gjatë bastisjes në shtëpi, në hapësirat në pronësitë të tij në Tetov, pas marrjes urdhëri gjyqësor janë gjetur rreth 25 gram heroin dhe një peshore digjitale. Ai është ndaluar në stacionin policor dhe pas dokumentimit të rastit do të dorëzohet kallëzim përkatës. Dje në ora 17 në SPB Tetov një 27 vjeçar nga Tetova ka denoncuar se është shantazhuar nga një person I gjinisë femërore, se nëse nuk I jep para, ajo do të publikojë fotografi kompromituese të tij, pas së cilës në disa raste ai ka dhënë para. Por ajo ka vazhduar me shantazhin, me çka ai e ka denoncuar rastin në polici. SPB Tetov po merr masa për zbardhjen e rastit. Dje në ora 17:30 në fshatin Kopanic, zyrtar policor nga stacioni policor Jegunoc ka ndaluar një motociklet me targa të Shkupit e drejtuar nga një 42 vjeçar nga Jegunoci, me çka është konstatuar se ai e ka drejtuar pa leje drejtimi. Shoferi është privuar nga liria, motocikleta është sekuestruar dhe pas dokumentimit të rastit do të vijojë para shtresë përkatëse. Dje në rrugën rajonale Gostivar fshati Llakavic ka ndodhur një aksident komunikacioni në të cilin ka marrë pjesë një automjet udhëtarësh Fiat me targa të Gostivarit I drejtuar nga një 64 vjeçar nga Gostivari. Gjatë alkohol testimit të kryer, te shoferi janë matur 1.65 promil alkohol në gjak. Pas konsultimit me prokurorin publik në ora 23, shoferi është privuar nga liria për shkak të veprës penale të kryer sipas ligjit 297 të Kodit Penal. Drejtimi pa kujdesshëm I automjetit, ndërsa automjeti është sekuestruar dhe pas dokumentimit të rastit do të vijojë para shtresë përkatëse.